Mirë Ti se ke vini qenë në para meje në kanalin tim TikTok, VIP unë TikTok s'kam qenë HLB. TikTok. Ti ke qenë para meje në TikTok. Unë kam qenë Okej, më ta Instagram. më më të përgjigj Unë Semi s'jam kështu për ja, kthe përgjigj si ma kthe mu ti kështu ti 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 si ma, kthe më përgjigj më të përgjigj Semi ti kështu? Ore kujt dush, kujt dush. Çfarë lidhje ka Semi? Semi, unë Semin e respektoj siç më respekton. Thash edhe je. Nuk kam unë asnjë lloj interesi ke asnjëri. Po atë respekt që më ka dhënë, ja maj, vëlla, se s'jam s'jam best friend, as nuk jam bukshkelc, as nuk jam ordiner. Më ka dhënë respekt, normal që të ta respektoj vëlla. Po çfarë do të po çfarë do ta ofendoj unë Semin këtu, kurse Semi më ka gjyt mu të paktën të paktën 10000 herë. Sa kam TikTok, ta ofendoj. Ha? Po çfarë ta ofendoj? Ta ofendoj se më ka gjyt mu lekë? E Apo di të që jam ofendoj vetë këta që me më shkruajnë që gramën rrinë da. mu. Ndodhi një ngjarje mu edhe Ua ti vlla, për çfarë duhet me ofendu njerëzit? Me ndodhi një ngjarje mu, u çu Ti gjithë mirë me në këtë, rri mirë me atë. Po ç'më intereson mua vlla? Ti zgjesh sot me atë, nesër je prapë me atë. Çfarë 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 do ngeli? Me ndodhi një ngjarje mu dhe u çu gjithë në kamë shok, e kupton përdoret bravo ju lumt kari, keni fitu ju. Po çfarë përdoren ty? Për çfarë përdoren ty? Çfarë Gjithë, bënë? gjithë. Çfarë bënë ti? Të përdoren ty ti përmend emra që njerëzit kanë audiencë, hapin një lojë, kanë 10000 veta live, ti thua audiencë, apo ti 3000 veta ke pasur. Ti e unë bashkë, ku kena let live 3000 veta kena pas. Nuk ka pa tonë Shqipëria më shë, ku, ku, ku prava unë vlla. Ajo ngjarje që më ndodhi mu. Ore, po ke qenë vetin punë tate, vlla. Kur kena hyrë ne që ke hap GoFundin, 3000 veta ishin 2000 veta, 1000 veta. A kupton? Njerëzit Po, po gjithë natën live ka ka, ka Ti pas përmend ti përmend Alex Unë Visha, vetëm një Alex natë. Visha bëj lesh që ka 100.000 veta live, o shok. Ti thof ti thof Unë për Alex vetëm një Visha. natë, kam pa, Pa një ty. sekond, vetëm një natë, jo, ka për kuriozitet, Big Man. 150.000 veta kishin kalu veç një natë në live duke tallë karin me mu juare. 150.000 veta duke pasur si tallë ju karin me mua. Qa tallëm ne karin me ty më këtej, po këtej, po ti ti flet si kalama, vlla, ti këtë kari, jo kështu, jo ashtu, ti ti do ti, ti do me kalu në ofendime se s'bo, vlla. Ku e vlla, flit si burra, vlla. Flit si burra të shoh. Ç'lidhje ka kari pidhi, vlla. Ç'lidhje ka këto muhabete, kështu. Ç'lidhje ka, vlla. Lena të fol qetë, ti thu kari pidhi, kështu, ashtu, bo, kështu, kot. Ja, kthe përgjigje, unë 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 këtu kush ka kërku përgjigje, vlla, s'e kam lënë pa përgjigje këtej. Unë ndoshta nuk jap përgjigje kështu ordinere si të shahin këta, vlla. Po s- përgjigje na jap. Po me të shajt nëse jap jo jo përgjigje, s'kam nevojë me u shajt. S'kam marrë me u shajt në TikTok. Kam marrë me kalu kohën, me shty kohën, s'na. Kaq. Nuk shaj me njëri, jo, s'ka E di si ja ki ma bet, gjani pak, për të gjithë ju, për zotin, Vë lumt kari, e, ke lu, e keni lujt një lojë aq të bukur gjithë, i mlodhet tan lekët e shqiptarëve, edhe bravo njani ke, bravo atje, puqi, puqi, ciao, ciao, puqi, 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 I puqi. mblodhën lekët e A shqiptarëve. kupton? Ore, E pre, shqiptarët. u shajte O, të plak. u kështy, të u dhjetë, u shkordhit, e fund fare jeni, ja boni këtë njëri tjetrit respekt. Po Për kush njëri është për tjetrin. shajt, prandaj Allah po dhe thash. bov zoti, Allah Kush dhe është bov shajt- zoti, kush unë është jam ma i shajt, keqi, unë jam Kush është Afrika shajt? caku, unë jam Afrika caku, unë jam ma, ma budallaj, unë i kam gjitha që u flas realitetin Po, gjitha dhe unë ngel Kush po i është keq. shajt? Edhe kush në është burg shajt? kur me 700 vetave, thoshin hamër se ki, kur i there në për sektor, të gjithë thoshin nuk ka faj Klajdi, kur shkoj aty izolimet, mos e si ma sektor si ka faj taj. Këtë izolim kam pasur, kam gjithë Po jetën, Klajdo, për sera po parë. Klajdo, kush është shajt tu, ka përgjegjësitë e veta. Mu s'mi intereson, të thash edhe herë. Unë në shok me ata që rri, kaloj mirë. Tani se shajt ai me dikë tjetër mu s'mi intereson valla. Se unë me mnolli gjë mu s'i intereson njeriu tu. Se i kam me prova në 36 vjeç këtë, se jam 15 vjeç, kupton? Jam 36. Si ça thot njani, prit pak. Thot njani, Nika, prit, ja vetëm një sekond, ja vetëm një sekond, nuk ka më shajt me jo, shive çap. Ore, thu, ore vlla, vazhdo merru me njerëzit. Nuk ka koment negativ mor vlla. Ore vlla, Nuk ka për tryt ty. zotin nuk. Ore vlla, Ora unë si është për, o- ora është për mu mër ti. Ore, s'mi intereson më vlla, për as ty, as për ty, as për mu. Po është Ne për po mu bëjmë mër ti, jam të unë sa e për ti. mu mër ti. Ore vlla, jena të bë muhabet unë e ti e vlla. Okej, A, po a, e për a, mu a, e për ty mër ti. Po kur dalësh vet, merru ti me çin dush vlla. Po jo desha më të marr menimin ty. Po Ore, sa ka s'ka grip ça menimi sonte. më vlla, ti ti menim s- për mu s'ke çfarë të marrësh, se ti mendon se unë të kam bë dëm ty është. Rëp, se ke Unë ide ty- që atë të 95 në 2 shumë. Unë ty dëm s'të kam bë. Rëp të e motra, Edhe nuk vetëm bëj- Po Edhe vele, nuk bëj sa vetëm ta kesh nëse nuk jetë. shpët, vetëm se nëse nuk shpëtohesh në zaj, se po shpëtova, e, e kupton çfarë dami të të bëj unë ty o bish, se kret çfarë do ti paguash ti për kokë të familjes, po unë them si burrë, se si mbarikare. Do Për kokë bësh mu nane. dëm ti? Për robt e motrat, për zotin. Do të bëj dam kështu, nuk kam që bëj dam interneti që që ma bëj ju mu, se me internet po ma bëni dam. Qa domi do më bësh ti? Ne do flasim mëse. Qa domi do më bësh apo? Ato që të bëni ju, Ora, a kupton ato që të bëj ai që ka pu mesazhet. Ti për Ai mu, që ka pu Klajdo, mesazhet ai burri huj këtu, a kupton? o Klajdo, ti për mu, Klajdo, jeton një milion vjet. Mirë, unë po ta them. Unë të dal Edhe unë borxh. për ty, Klajdo, unë për ty, Klajdo, jetoj 500 miliard vjet. Kupton? Okej. Kështu që ti Po jeton puntatë se i kam kushrit varikare lule. Unë nuk kam kushri me me kap në krah të tjerëve, jam kusheni filanit, jam kusheni filanit. e. Ore vllai, kushurini vllai, baba është fat. Ka më Shoqëria, si, s'është s'është fat. kushurini, gjë këtu, kushurini, vllai, baba, motra, gruaja, krejt familja është fat që të bjen. Mm. Kurse, kurse shoqënin e miqt i bë vetë. Po më më që fat, a, a ka ne ti kushet e tu, kushet e tu janë më të fuqishme në Shqipëri. A ka na kushet i TikTok që lip lule? Ha, s'kam, edhe, edhe kushurit e mi s'kan Instagram fare, s'kan asnjë gjë. Po, pra për ne mos e vllati nuk ka rënë një budall në fis. Po, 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 s'jam budall, vëlla, unë kam lejt kush, unë sa as nuk kam shajt me njeri këtu. Qa Unë ti kam lyp, hyrë ti në e lyp, Instagram. me- ti e lyp me sedër. O, Klajdo, unë un kam hyrë që në Instagram, kam Ti e qenë lyp me që- sedër që- vëlla, ti Unë e kam qenë që 17 vjeç, 17 vjeç. Lypin, të gjithë lypin, kështu O, unë ti Klajdo. thua vera më ma leni dorezën, a kupton? Po Të ti gjithë qa, lypin- po ti qa je, po ti qa bë? Unë jam pa kari. Unë ka fut rrëb, ka fut psikologe dhe depresion dhe psikiatria këtu. Po qa të thotë shoku pra? Tani Po s'ka hike që aty Klajdo, ndro ndro. hike Klajdo, vazhdo. Në qoftë se do me më bo mu dom, kur doj kari, ma bo domin, daç Okej, të vi atje. Daç të vi atje. Thuj, thuj, thuj Samit ma boj, ma paguj biletën, të vi aty ke shtëpia direkt. Se lekë Ti. s'kam. Se isha pagujt lekët, po. Po jo mos e para 5 ditësh te i ka me topa tani thu s'kam. Po s'kam Se thu unë lekë. Sami, Sami nuk ka Nuk për ndjet kam me të paguj lekë, biletën nuk ti, kam Sami nuk ka lekë, baba unë. jot me të paguj biletën ti. Thuj, po ti ti po ti ke shok Samin, o bro. Po nuk Thuj ka Sa- prindëriat me të paguj Sami bilet ty. Thuj Samit paguj biletën dhe të vi unë Po të vi sa në tek e tek. prindëriat Samit, o baba Do Sami. vjen atë tek e tek Të edhe në lutem, qoftë o se ti baba i TikTokut, të O lutem. vlla, në Paguj qoftë se ti, djemve. në qoftë se ti, në qoftë se ti mu më rref Klajdo, unë gjithë jetës nuk hyj më në TikTok. Në qoftë se unë të rraf ty, ti s'ke për të hyrë më në TikTok. Ti më mraf ti Do mu. tek e tek. Po, do tek e tek. Okej, merre Semin Po Dubai, kokë baba kjo Semi. unë, gjë këtu, po kokë kjo unë. Në qoftë se unë ty të rraf, në qoftë se ti mu më rref, unë sy më jo në TikTok, po nuk dal më në qarkullim në jetë. Po po të rrafa unë ty mos ta shoh më fytyrën tate në TikTok. Edhe do të A, rrafë, kështu o vlla, unë them do të thy të, të dyja duart do t'i thy. Direkt, Ti. në sekondat para, po. Nëse Ti s'ti thy mu. të dyja duart, për kokë ta ti çuni nuk i them më vetes burr. Të dyja duhet me sekonda. Ti që ke bo be, çuni zhi lekët, se ti kishe lëvë- lekët para ca ditë kishe me topa, tani paguaj rrugën edhe ta Ore. ofroj unë ndeshjen ty. Bile bile aty ka të morish. Merr dhe banditin, merr edhe banditin edhe Vlla, maje le si emrat e tjera vlla, se s'më intereson më Iran qaf, le me- maje si këshunë, ore maje si Ke qa keti, ke qa për, keti. për forca, maje për forca. Ke qa keti me emrat e tjerë mu mos. Majo me forca ke banditin, Ti, po që qofse- sa ashtu në majo për forca ke banditin. Qofse do Merr me edhe banditin provoku me vete. mu, qofse do me provu mu, sikur doj thema provohem. Tek e tek. Unë as nuk të shaj, as nuk të ofendoj, as nuk them të ka bo ky, të ka kthy ky, të ka i ky, a ne, ne, jo, ti kështu, s'them, si jam unë kështu intriganti. Unë them drejt për drejt është. Në qoftë se ke me mua një gjë, vlla, unë s'kam bo asnjë lloj gjëje. Ta thash, edhe mesazhin që ka shkruar Mos jo, mu po të dur të është Nazari, do rrish si burrë do të nguli, se un kam ve- vesë ku më shefin të ngul kashavit ato në zemrën në fyt. Për kokë të nanës. Do rrish si burrë pas më syve durt. Do rrish si burrë të bëve çunin që unë do do të ngul kashavit ato në zemrën në fyt. Do A? ngulesh ti kashavit. Po s'mi save dur ti më shumë, ti sa unë se durët. Po s'mi save Të dur, dyja po duhet pse ka A ka ka vlla, vës- vet- o vlla, do me thonë, kontakti im i parë me ty direkt dora do të thyet i dori është. Okej, po s'ma Po save vlla, ti je dorën. mësu, o Klajdo. Po o, s'ma Klajdo. save dorën, a ka besim O, ti futja Klajdo. ti kashavita në fyt të dy në zemër? Oj, oj, shi kaçavida me më fut. Ose Po okej, bobe çunin që ti po s'më save dorën ti do pranosh Oj, shi dënim. kaçavida me më fut. 100 kaçavida me më fut ti. 100, jo një, po 100. Nuk e di Klajdo se, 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 si, se si kujtoti se janë gjonat, po. I ka që ndro taka të orë, ti me taka e një 20 o ta, jo ma më kam që ty jam si dur të orë, ik ndro taka. Jam një 40, po s'ka gjë orë, bro. Pa i ka që si për aty në orë, me më më thy mu ti një 20 ti orë, me më thy mu dur të orë. Okej. Mos mi Po kanë i thy mora duart me. letrat, po i mora letrat, do të vi në Londër, do të them hajde Klajdo, do të hapim live-in edhe do ta shohësh. Do të vi unë shumë shpejt. Nëse po ju pëlqen se video mos harroni të bëni like dhe subscribe. Prapa më qaf. Mos e thoshin Vlla, Klajt Guri. Po mos po do kesh fuqi me i prem Po qafë. po mi syve duhet ti mu. Po mi syve duhet ti mu. A ke pas di vllai se un kam qef me gur, kam qef mi ti gur ka qef vitat në zemër. Për zot. Ore në zemër, ku dush të ta nxjerr vetë zemrën, do të them gjuhë. Okej, bëja thirrje baba Semit, të të paguaj biletën e të pres që nesër. Baba Semit ja bo ti, jo, të thash ty. Me që po e deshe tani shpejt. Po ashtu, prit sa të më letër. Okej. do të Londër, E Londër bën do të shu, shumë ty, shpejt. ty Semi, ty mos prit. Nuk mos shon njerëz, se do të marr njerëz, aja ku dëgjoj ka të marrë këtë nga Londra, O s'u marrë vllai, fare për o asnjë. vllai, ti nuk e kuptove ç'a tha, ai, jo me njerëz, ai të thotë kthej ty direkt, të vjet sjell sjell të zit aty të kapin të çojnë në Shqipëri direkt. Ma karin është ti, kush më shon mund Aha, të Shqipëri? kari, po shi si flet tjella si kalamar, po ma kari, ma kari, o vlla, da di me Ore forcë burra. zit, po sa apo thot zit është ti. Kush a jena Po, në ti nuk e Nuk e tu ka bujë si do, dëno shoku me polici për mrapa, or ti. Po pse burrat me polici të vrasin? E të marrin hak merren me polici? Po pse do merret me ty ai, do, do shahet me ty në TikTok? Po se shaj u lorti, ose ka shaj të ka familja të orti. Brata, po tani, po ç'a Po thon? pse si ka këto? Po vlla, si ka ai këto? as nuk po ofendove as gjë, ai tha vetëm i llaf se isha këtu, s'ke çfarë më mohu. Tha Pse- shok tha. Si s'kam dhon buk, tha, mos më detyro, tha me të bë keq. Kaq. As nuk të ofendovi, as nuk të shajti, as nuk të rënovi, as i gjë. Ti, ua, mbomu, ti vend i thosh, o shok, s'kam nevojë me të ofendu ty, as më ke respektu. Po ti bë si gangster. O shok, ai Po s'ka. jo muli 20 herë muli mua herë. Çaj 20 herë, vlla. Po ti sa e ule, po ti çaj i As- the, di se e di çfarë llafi i the ti apo jo? Çfarë llafi thash? Si çfarë llafi? Vlla, ajo është llafi i fundit ai që the ti, vlla. A di ti se çfarë është burrnia apo se di? Po përmeni plakën e shoku. Po jo, jo, e përmend ti o shok, përmend ti o shok. The ke bo, ja ke bo këtij të kështu, ja ke bo atij të kështu. O shok, çfarë çfarë këto Ore llafe? përmeni nderin ajo Burri- shoku. Burri uj është 50 vjeç o shok. Është 50 vjeç burri uj është. 50 vjeç. Po pra shok, çfarë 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 është ai llafshi? Po këto që kanë shaj gjithë me familje? Ore vlla, po ç'punë ke ti me ata? Po shok, s'u kam ata shajt përgjigjet asnjëherë. me Që më pse ai mos më kap. Ore Klajt, ore Klajt, ti këtë s'kupto. Ata se cili këtu përgjigjet për veten. Aha. A shoku jo ator ti. Ai ka shokun. Përdor me të gjithë veç me mu se shiti do të bish. A kupton? Munu dhe mu me përdor. Shit ka mesazhe dhe po që zgjana unë që shkruan ai Njave, nuk del më në TikTok e bish, se Po i ka Bobi ti ti s'ke mundësi as me pa ti o Bobi ba. Ti as ke mundësi me pa më Bobi, ik tani në ha karin që ti. Kaq. Që u viri lat ju. Ma e ma e men se Klevis ai kam ja fut. Ma e men, Klevios, a kupton me këtë që bani me mu, që unë se kam prek asnjëherë, ai kam ja fut dhe Klevios. Ma e men, fund fare dhe Klevis ai kam ja fut. Ja dhe. Edhe Klevios, ja ma një men prej me, për shti rrotës karit, po se kam hëngër Klevio mbyth, prish aty, pët ma bani. Me këtë që bani me mu, si jam i vetmi shqiptar që se kam fshat asnjëherë. Ja dhe. Asnjëherë si kam ramë qafë. Kaq. Pa hik ma se pa të qirë, djam ba dhe ju mund bëdh, ai byth qim dibra, është kurv dibra, laskar dibra. Po unë çdesha që u futa, më të çan tipi. Ah, Po unë çdesha që u futa. Isha mirë, më vllai. Sa nerva pas. Po ç'a të bëj unë vllai, qetë. Rrim qetë, por kollaj, ç'a do bëjmë, do, do bëjmë si të fortë. Ja dhe. Vej natë jam i drejt për drejt unë, e bëni si pidha same. Po ik më mani karin shumë. Rrini mirë me mu. Unë s'kam mam, unë kam plak o bish. Nuk kam mam une. Mam keni ju. Unë kam plak, jo mam. Mam keni ju, më të shira. Ja dhe. Ja ka qira, pidh lasqarit mund pidh, ja kam qirë. Dakor, ja kam shi motrë edhe Lasqanit, edhe banditit, edhe profesorit, edhe babalës, edhe... Kush është tjetër? Edhe të Denisit, ju kam qi rob të gjithë vërti, tek pull ju kam qi motrët të gjithëve. Gjave. Tek pull. Ju kam qi rob të gjithëve. Kozak Braçit, shiu Denisën. Edhe Kozakut, i shiu Denisën, i dha 250.000 pound, i dha, e në gjënë, për të shi Denisën, presin pjellë Denisa që këta shi Semi, sikur se dini ju. Presin Semi, Semi atë prit, ma shumë atë prit Semi me pjellë Denisa, se sa Kozaku. A ko, se Kozaku shi të kurvat e TikTokut, po atë prit Semi për, për me pjellë Denisa me shku me shi, ju sikur se dini ju. A dini shumë mirë ju, a e kupton. Që Semi po pret pjellë Denisa që këti fusi loqet. A e kupton. I ngosht loqet Semi, i fut në ilaç në gjan, i ngosht, i ngosht loqet Semi, i bo loqet dru. Kaq. Sikur se dini ju. A ka rrujt pidhin Denisa, Denisa apet që tha Denisa. Për atë çunin që ishte në burg, tha ku a filani, tha se na ka mungu, tha. I tha Denisa, ti i tha se dhe nga burgu Gjuluana, dhe i tha t'ja mor kari ngoja ti, tha se pidhin e kam zanun. Se ja, kush e ka shi, a kush e di sa ka lënë Denisën Kozaku shtatzënë, e ka lënë Shkodranët o shoku. Gjave, e ka lënë Shkodranët, nuk e ka lënë, nuk e ka lënë Kozaku shtatzënë, e ka lënë Shkodranët, ka hunë të Shkodrës, e. Gjave. Ata kanë lënë Shkodranët shtatzënë Denisën, se kanë lënë, nuk se ka lënë Kozaku, shoku, Kozaku non stop, ta. Langu parë, langu burrave është për Shkodrë, shoku. Më ta morsha, ta morsha ta shtypsha. A kupton, ju akuzoni Lim Hotin kot ju. Je Lim Hoti, je Lim Hoti, e ka Lim Hoti. Ko shkodroni më noqe, kërrup në ta. A kupton, se këto dhe shinë pi dhe gjyzëm kallash të të vrasin, tu, tu shije tu vrajën këto, shkodronit më noqe. Këto mirë se të shinë, po këto dhe të vrasin, kjo e më e keqja. A kupton, s'lajnë as mu shtu këto. Naqet e Shkodrës mirë se të fusin karin, por nuk ta lënë mrena, s'lajnë me, nuk lajnë mu shtu. Pak sen se thënë shtonë këto klysht. Shkodranët. E dini mirë ju. Tu prit tani Denisa për me nxjerr shkodranin e vogël. Denisa po pret me nxjerr shkodranin e vogël, nuk po pret me nxjerr kozakun e vogël, jo. A e kupton, po pret me nxjerr shkodranin e vogël. Naqet. Prefin ma trafiku naqet edhe për nallias. Por, inshallah po i bie fati Semit tani, a kupton. Se Semi mm, që ato 250.000 euro, pa ja, pa ja peth njerë pedhin e Denisës, nuk shpëton Denisa, o bish, pa ja, pa ja rrasi qik llapën Semi njerë, jo, ti. Ja, pa ja futi qik bolën në tanë Semi, ja. Pa e puth Semi që atë pedhin e Denisës, nuk shpëton Denisa, re. Këta e dim ne, Manja men, me dy cica e keni Denisën, me katër ka me bo Semi. Keni për të pa femra para në Shqipëri që ka për dalë me katër cica do jetë Denisa. Dy i ka nga që ja ka dhuru Zoti edhe dy do i ka që t'ja ve Semi. Katër cica Denisa. Po prit që se shkodranin e vogël njëherë. Prit ta qesa shkodranin e vogël një herë Denisa, pastaj keni me pa ju se a e kupton. Rudian Balliu milioner, a e kupton fjala, mahet për boss. Shkon e merr një kurvë me tre fëmijë, Romani. E ka shfrytzu atë femrën, e ka punu, A e kupton? Edhe në fund e ka marrë për grua. I tha Fabi Dushku trosh, i tha. Fabi Dushku i tha. Atë kurvën me tre fëmijë, i tha, që ke marrë, tha, duhet me ma prun, tha, te dera burgu, tha, me ta shi herë. I qe dhe motrën e Lis Bobit, në ngjan, qa bani? Rudian Balliu mori motrën e Lis Bobit, mori gruan e vet, e një qe Fabis atje, shkorri Fabis ato bole, i futi dhe në i vidhet atine, e ngjan, edhe mbylli historinë, i dha dhe që ato lek, edhe i tha një qeta, jemi lekuidu tani. Jo dhe, iko Dubai ti, ti, ti ke shi gruan e Fabio Lalës, po iko Dubai se po të shirat. Ti ke shi gruan e Fabio Lalës, ti tani të bësh si burri mirë ti. Nëse po ju pëlqen se video, mos harroni bëni like dhe subscribe. E keni harru këtë ju e. Ka, është shumë e thjeshtë për ta kuptu. Nuk po e shaj Fabio Lalën, unë po them se kush i shi gruan, unë nuk po e shaj asnjë. Respekt për gjithë, nuk po i shaj, unë them kush i shi gruan Fabio Lalës, a e kupton. Unë s'po them, s'po shaj njeri, unë po them Denis Tanit ja shin gruan Çiçilian, Napolitanet. Fabio Lalës ja shin çunat e Dubait, sa është eskort, dhe ke pasi ka bo buzët. Po ti e merr gruan i shifsha motin te baba vet, nuk e merr mi bo buzët, mi bo bythët. Për çfarë bo bythët gruas ti? A? Për çfarë ja bo buzët gruas ti, për ta marrë kari ngoj më mirë? Për çfarë ja bo buzët gruas ti, sa nëna fëmijës ai. O nëna fëmijës, i bo buzët ti për të marrë kari ngoj më mirë. A e kupton? Për çfarë ja bo buzët ti gruas e? Ha? Nëna fëmijës marrë kari ngoj më mirë. Bari kari. Për çfarë ja bën? Ha? Hare, për çfarë bo buzët gruas ti më shok? Nëna fëmijës ajo, a e kupton? Edhe nga Dibra nuk bën buzë kush, është i vetmi Fabio Lala në Dibër që ja ka bërë gruas buzën. Në Dibër me çato turistë që i kanë i puthin. Është i vetmi Fabio Lala që ka thyrë që mirë hajde këthe nga qytetet ma. Lejohet me ja bë. Mos u mërzisni ju tjerë se kam me ju që keni bërë buzë grave shoku se punë për ju se ç'a bëni. Po unë kam a e kupton se në Dibër nuk bën buzë bish. A e kupton? Gratë në Dibër i lin buzë me zeza. Nuk i vetëm gruaja Fabio Dushkut i lim atij Fabio se ngatërron me Fabio Dushkun. Fabio Lalës se na bë Fabio Dushkun mene tani. Vetëm atij Fabio Lalës i Kërkoj falje o Fabio Dushku që ta përmendi emrin, po vi gojë se gatroj o bir. Dhe ka mbet se vetëm ti je ma i frikshmi se të përse, të tjerë janë gjithë laper o bir. Osh Nazari laper, frikacak, burracak, po ndjek me adresë falso. Dredharak, a kupton. Ë Denis Tani varikash Dibre, a kupton. Fabio Lala varikash Dibre. Që e ka i profesori pidh motër për qanë kuja shivarop ka ka origjinë pidhi motrës. Ë kush është tjetër? O Ropshima, banditi pidh motër prej Tropoje Ropshimi ka ra institut si pidh motër edhe ka ardhë këtu në Angli bo si Ropshim motrën prostitut në Kosovë. Vari karë, jam banditi je je. A kupton? Koli Gjoka Familjen më të shumtume e ka pas Koli Gjoka me, me lek të njani që i gjute në Francë, e bani tënë familjen i fryu buzët, i fryu plakës bythët, e qa nuk bani. Ai tjetrit një të po shifsha motrën, për mirë që doli Semi, a kupton? Mirë që doli Semi, edhe ju gjyti gift edhe ju bot grave të buzët edhe bythët, edhe gjoksin. Ju shkërdhefsha rop në pjetë. Po s'u vjet turp më rop shima, ha? Po s'u vjet turp më rop shima, qohet Semi Dubai, t'ju be grave bythet edhe gjoksin, grave t'ju edhe, mos t'i provoje, tho ju, ha? Bëni llogarit ju, a kupton, je me gruan tani, a kupton. Thuj, oj gru, ha, nga erdhën këto lek, i ka gjyt baba Semi. Me qa lekë është i bona bythët unë ty, me lekë të Semit. Po Semi, to bythët nuk do i preke një herë, ha? Po buzët, do ta kafshoj çik baba Semi, ha? Ja, ja, Ai nuk ban ashtu. Ska. Ma para të prit Semi Dubai me pjell Denisa, Ngjan? Ma para po pret Semi Dubai me pjell Denisa, se sa pret Kozaku. Kozaku thotë se është po pjell se Denisa s'mat në kar, edhe Kozaku rri tap për natë. Dhe hikarin, rri Kozaku për natë, mi mush gropën e saj, a se si mushet gropa me kar, din shkodran se që kanë bujt në tarë, shtyje, laka, laka, laka. Din shkodran se që kanë bujt Denisën në bish. Leve. Jo që... Naqet e Shkodrës. A, kozak, ta kanë shqy dhe një se naqet e Shkodrës. Më gahet mirë ty, po më shqy dhe mu mozën, shkodranet. Qia motrën moza nga kat 4 në kat 7. Nuk i kishte kat 2 e kat 3. A kupton, 3 4 për i herë e ka lotë shkodrani. Aha, moj mos, sa ke vujtë dhe ti moj mos. E greshi shkodranit moj mos. Nuk të leshin me me zbrit me mor me mor katët në radhë më. Po ti kalu katët si avion pa bisht. Ah, moj mos, moj mos. Hajde na lias, hajde. Kur dal kozaku, Manja men, kur pjot dhe nise, masi t'ja qi semi, manja men kur dal kozaku me shajt semin. Ngjoni mu, nëse Kozak Braçi del duke shajt Semin, Dubai një ditë, dihet si ka qi Denisen. A e kupton. Pse u zu me Gucin? E dini gjanë pse u zu me Gucin? Se i qiu gruën Gucit e. Jo se a qiu me zor, se Semi, Semi e ka gjuj luan, futi, futi majën e karit. Gjuj TikTok, ja, gjuj luanin me atë luanin e vogël, futi trupin. Gjuj TikTok, futi kollodokun ta komplet, topet, i gju këto giftet e vogla me lujt me topet e semit, të lujt Denise me topet e semit, tek, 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 tek. E ma men ato gogla që kina pas ne dikur dhe gogla që losshim ne kështu. A? E mani men ato gogla aty e kini harru. Hare, i mani men goglat kur ka pas dalë në fillim. Denisa të lujt me goglat e semit. Tek, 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 tek. Kështu që mos e mërzisni, ju boft mirë, mu më boft mirë dajaku po më kapën, edhe Hamdrila për Zotit. Ju një tanë pidha motrët. Dy, tre vete janë TikTok, na e kuptan. Dy, tre vete janë TikTok, se si shaj dot. Jo si janë burrat një, po si shpreki dot me familje. Pa ju tjerë, kush e hap live-in? Lule, lule, ja u shkërdhefsha krejt lule që keni nëpër shpia. Kafazat. Kurora që i keni, ja u qifsha robt gjithë po se mvrat, po se mvrat me mitraloz midis Londrës. Ju shkërdhefsha robt mu në pjellë. Jave. Kaq. Kush hapër Pa Xhemaluka, Xhemaluka ka qenë punoj si fshatit të bjesh. Xhemaluka, motra Xhemalukës ka ba namin nëpër burgjet shqiptare, bjesh. Motra Xhemalukës ka ba namin nëpër burgjet shqiptare. Po pse i dogji Semit njerë, unë i thash, unë nuk i thash se është, është e vërtet se ti e ke qi Alex Vishën, për shembull, unë nuk i thash se, se është e vërtet, unë i thash thojnë për ty, që e ke qi Alex Vishën, thojnë që e ke qi Po ja kam thënë dhe në privat më shok, jo vetëm këtu, ja kam thënë dhe në privat që të ka dal nami, thash të kanë hap nami se ke qi Alex Vishën dhe Gucci, i thash unë. Unë ja kam thënë dhe në privat më shok, nuk është hera parë që ja kam thënë. Kështu janë llafe, tha. Vëlla mirëditës. Pa, pa, më morën mend mu që unë nuk kam takat me fol ma. Unë, na e kupton, më të përgadit me rrobat me vesh në rrob trash, na e kupton që mos na më na mysin hanxharët, edhe na boft mirë dajaku, se Semi për mu bën pagesë, a kupton, mu më kap Semi. Banditi nuk se kap dot, se banditi që këtë tërpojnë kam, na e kupton. Banditi që këtë tërpojë, gjithë. Ju bëj thirrje shkodranëve, kësaj radhe. E dini po ka shkodran e kam. Ju lutem mbani Semin Dubai, telefononi Semin Dubai, ju lutem se me 10 luana Semi mban danin. Ju kam bo thirrje shkodranëve për herë të parë. Jave, shkodranëve. As dibranëve të mi, sepse mos dishin dibranët e mi, nuk isha për nuk e gjendje unë, jo, dibranët e mi më kanë për këtë gjendje mo. Ju bëj thirrje shkodranëve. Mu marrë kësaj radhe me Dubain, se janë bërë shumë ta. E dini për kë kam fjalën unë. Nëse më gjejnë ato mu. Në 10 luanat binë o bisht unë. Po 10 luan janë 5.000 pound më shok. Gjujnë këto o bish. Si i ka ik truni semit kur i thash, unë unë se shajta. A e kuptu, unë se shajta bish. Unë i thash si ishte ma beti. Nëse ju pëlqeu si video mos harroni bëni like dhe subscribe dhe shihemi në videon tjetër.